Një video e hedhur në internet ku tregohet një rebel duke e shkullur zemrën nga krahërori një ushtari të vrarë dhe duke e kafshuar, ka shkaktuar një reagim të ashpër. Organizata Human Rights Watch tha se ky veprim përbën krim lufte. Autenticiteti i videos nuk është arritur të verifikohet në mënyrë të pavarur. Në të buri dëgohet dhe thotë: "Betohem në Zot se do t'ju ham zemrat dhe mëlçit juve ushtarëve të shenjtë Bashar al-Assad." Videoja është nga më të tmerrshmet e publikuara që prej fillimit të konfliktit 2 vjeçar në Siri. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Barack Obama tha se Washingtoni po punon me Londrën për të mbajtur në presion qeverinë e Sirisë dhe për të forcuar opozitën e moderuar atje për të punuar për dhënien fund regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Dhunën në Siri, Obama e ka vlerësuar si tmerruese dhe theksoi se aleatët perëndimor do të punojnë së bashku për forcimin e opozitës kundër udhëheqjes së Assadit. Këto komente Barack Obama i bëri gjatë konferencës në Shtëpinë e Bardhë me kryeministrin britanik David Cameron. Ata diskutuan për luftën civile në Siri, për procesin paqësor në lindjen e mesme, për marrëveshjen e propozuar për tregti të lirë me Evropën dhe për samitin e ardhshëm të 8 vendeve më të zhvilluara industrialisht në Irlandën Veriore. Cameron tha se duhet një dritare urgjente mundësish për Sirinë, përpara se bota të shohë të realizohet frika më e keqe. Kryeministri britanik theksoi mbështetje për opozitën siriane. Vizita e kryeministrit britanik pason takimin e javës kaluar me presidentin rus Vladimir Putin në qendër të secilës ishte gjendja në Siri. Shtetet e Bashkuara dhe Rusia synojnë të organizojnë një konferencë ndërkombëtare në Gjenevë për t'i kërkuar presidentit sirian Bashar al-Assad dhe forcave kryengritse që kërkojnë largimin e tij nga pushteti të fillojnë bisedime paqeje. Qeveria e Sirisë nuk ka kthyer përgjigje për këtë kërkesë, ndërsa grupi kryesor i opozitës ka kërkuar nga cila do qoftë marrëveshje e ardhshme, ajo duhet të parashikojë largimin e Assad nga pushteti.